kreu i opozitës Lulzim Basha ka sulmuar ash për Partinë Socialiste, duke denoncuar blerjen e votave në Korçë, të dokumentuar me zë dhe figurë në shtabin elektoral të kandidatit të majtë Soti Raq Filo. Kreu i Partisë Demokratike cilësoi këtë shfaqje si vrasje të demokracisë. E ushtruan veprimtarinë e tyre kriminale në nënhundën dhe me bekimin e Edi Ramës dhe mbar kupolës e qeveritarve dhe mercenarve të tyre që kishin zbarkuar në Korçë 2 ditë me radhë për drejtuar dhe siguruar operacionin e manipulimit zgjedhjeve me metodën e tyre perverse dhe kriminale të blerjes së votës. Basha sinjalizoi dhe qytetarët korçar për këtë fyrje që sipas tij u ka bërë banda Edi Ramës, duke lënë të kuptojë se do të mbështesë reagimin popullor mbar qytetar. E di mirë se kur preken themelet e demokracisë, çështja e mbrojtjes së saj thret në sken popullin sovran. E di mirë se qytetarët korçar të fyer e të lënduar si asnjëherë me skenat e ulta të blerjes votës në qytetin e tyre nuk janë as pak të trembur, por të revoltuar. Mbar qytetarët shqiptarë kanë arsye të revoltohen dhe të ngrenë zërin e fuqishëm të protestës ku shohin qeverinë të sillet si band edhe me votën e lirë. Teksa tha se Partia Demokratike ka gati kërkesën për ripërsëritjen e zgjedhjeve, Basha i kërkoi prokurorisë hetim të gjithanshëm. Të kryejë një hetim të shpejtë, të plotë dhe të gjithanshëm të ekzekutorëve që blen votat me shkëmbim parave, por mbi të gjitha të organizatorëve që përdoren para të mafias për të bler pushtetin e Bashkisë Korçës. Ky hetim duhet domosdoshmërisht të shtrihet tek burimet e financimit. Ku gjetën paratë? Si u transferuan? Kush janë financuesit e këtij krimi që tronditi shqiptarët?